I mrekullueshmi Konstandin Vogli. Mustafa Haxhi e ka shkruar këtë poezi për Konstandin Voglin. Saranda jonë një mrekulli, ku mal e det ndajnë sinore. Këtu lindi dhe një gjeni, Koço Vogli, poet, piktor. Ashtu si njerëzit e heshtur, shkrimtari nuk bën zë. Të shumta veprat e tij, një duzinë dhe më shumë. Koço Vogli si gjithmonë, burrë i qeshur, një zotni, shkruan bukur, pikturon perla joni çdo poezi. Akoma duke shkruar, mendja e tij flori e artë, me veprat që ka në duar, laps, penel, s'i lë rehat. Uroj shekullin dhe më tutje. Të jetë zemrash si legjenda, vlera t'i shtohen në vite, të jetë si dielli mbi ylbera. Dhe me këtë rast po lexoj dhe një poezi të shkruar nga Konstantin Vogli dhe e, e marrë nga libri Buzëqesh me yjet. Dhe poezia titullohet Dua të buzëqesh me yjet. Sa dielli të perëndojë, dua të buzëqesh me yjet. Kur ato të shikojnë, ndien kënaqësi, drita të vezullojnë brenda shpirtit. Rrugë do kërkoj në hapësirën qiellore dhe të shkrihem në atë harmonizim, të bëhem ngjyrë, t'i shtohem natyrës. Do të jetë mahnitëse prania jote, aty mes yjesh, ti me një penel në dorë, do marrësh ngjyrën nga zemra ime, të ngjyrosësh planetet dhe pastaj do të më zgjosh ëmbël me një puthje. Aty nuk do kemi orë. Do të rrëshqasim në hapësirë për të zgjatur natën. Se puthjet janë më të zjarrta në krevatin qiellor. Aty, mes yjesh, të zilepsim hënën. Konstantin Vogli. Dy fjalë nga libri Buzëqesh me yjet, në poezinë e këtij libri Keni një krijues që në këtë përmasë nuk e keni parë. Konstandini është krijues në dizenjo, në pikturë e në letërsi. Por 82 vjeçarin Konstandin Vogli e kemi njohur deri tani si fabulist, tregimtar, novelist dhe romancier. Këtë jua them me bindje si redaktor i shumicës së librave të tij.